Ulja e numrit të të somurve aktiv në Korç, ku nga 19 persona të infektuar me COVID-19, 16 janë shëruar, tash më duket se ka ulur ndjenjën e frikës së ndonjë infektimi të mundshëm tek banorët e Korçës. Përgjatë dy ditëve të fundit, duke u favorizuar edhe nga shtimi i fashës orare televizjes, qarkullimet në qytet kanë qenë të shumta. Të shtyrë edhe nga koha e ngrohtë në vend, banorët e Juglindjes lëvizin lirshëm, a thua se jemi në një ditë të zakonshme dhe në një situatë jo të sikletshme. Kudo në qytet ditën e sotme me shije grumbullime njerëzish, kryesisht në bankat e nivelit të dytë, markete apo fura buke, por edhe në shëtitje në pedonalen e qytetit, në parkun Rinia dhe në lulishtet e Korçës. Sikur të mos mjafton të kjo, masat mbrojtëse ishin më minimalet. Në shumicën e rasteve, largësia fizike mes banorëve nuk respektohej thuajse fare, ndërsa maskat mbrojtëse dhe dorezat po përdoren sa më rrallë, sikur rreziku i infektimit të jetë larguar. Por virusi COVID-19 është ende prezent në vendin tonë dhe largësia fizike, higjena personale dhe maskat e dorezat janë një masë domosdoshme për të rritur sigurinë shëndetësore dhe për të minimizuar rreziqet e infektimit.